çka afrohemi ne me si arrim ne dashurin Allahut Azzogjel. Pra u leo të ndërshëm, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa ma të karrebe i leje abdi bi shejin a habbu i leje mimma ftarat tu alej. Ska vepër që të afronte Allahu Azzogjel ma shumë se krivje farz. Dhe në nënvizone ketë të cilën do të thëmë nga Margarita të Ibni Kajmi që transmiton Sehl Ibn Abdullahi, i cili thot, në një një menën mirë, se neglijenca e urdhëve të Allahut është makrimi madhë se sa barja e haramë. Ma i mos mi përfil urdhët të Allahut Azzogjel është makrim dhe ma të merë se sa me bo haram. Dhe është argumentu Sehl Ibn Abdullahi me një ndodhi, a dini me cilën ndodhi, me ndodhin e babës e njerëzimit Ademit a.s. dhe iblisit. Thot Ademi a.s. e shkeli normin Allahut pra boni haram gjuna, mirë po ju drejtu Allahut me tobe, Allahut ja fali gjunoj. Ndërsa iblisi nuk e përfili urdhin Allahut, kur Allahut e urnoj të bëhesesh dhe Ademit, Allahut nuk ja fali. Për këtë arsye vëllezër të ndërsëm, Sehl Ibn Abdullahi thot, se gjunoj ma i madh ash me lon farzin se sa me bo haramin, për shkak se Ademi a.s. ash a i cili e boni haramin, mirë për Allah ja pranoj toben, ndësa i blizje neglizhoj ordin e Allahut Azzogjel, për këtërsi Allah nuk ja pranoj toben. Pra me një fjalë mi bo të gjithë haramet, nuk është gjuna se sa me lonë një sejsh dhe mos mi abo Allah. E që ditë shme a thuët se iblisi 8.000 vite i ka bo Allah të sejsh dhe një sejsh dhe u privu, nuk jo përfilja Allah, Allah Azzogjel e dëboj nga rahmet. Vazhdonim një kajmi dhe thot, arsijet të cilët, neglijenca e farzit dhe urdit Allah të është makrim se sa harami, për çka këse, si zakonisht ata që nuk i përfilin urdhët e Allahut, njën në vetën e tyre mendje madhësi dhe krye lartësi. Kush jam unë që ta kush është Allahu që unë ta përfili urdhin Allahut, ndërsa si zakonisht harami dhe gjunoj, nge njeri u rështjet në ta për shkak epsheve dhe lakëmis. Pra lakëmia u ledhë të ndërshëm, ka mundësi të falet, për çkak se gjuna qartë janë fund gjennet, ndërsa krye lartë nuk hinë gjennet, me hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pa ata shpesher në mendojmë se lonja e farzit a qërshtje ditësore, ndërsa gjunoj ashtë i madhë, gjunoj ashtë i madhë mi, për lonja e farzit dhe namazit ashtë më krim ma i madhë. Pa do leo të ndërshëm nëse arrim ne, që të jemi të dashur të Allahut Azzogjel, jemi miqë të Allahut, e miqët e Allahut janë ata të përgëzuarit që s'ka frikë për to asë në dunja asë në hiret, nga se në kanë në janë në nëmbroj që në Allahut Azzogjel. Mos u preokopo me atë që të shqetson se Allahut është përbetu se ka me dal Zotë ty, dhe Allahut Azzogjel ka me luftu ata për deri sa jebo i dashur të këllahu Azzogjel. Pra lusim Allahut Azzogjel që Allahut të naban të dashur të këaj. Losim Allahun Azzogjel që Allahut të na dashuron veprat të cilat na qojnë dashurin Allahut Azzogjel. Dhe ka thonë Allahun Kuran i Kerim, ja ju e ledhine amenu me jertet dhe min komandini, fesau fejetin lau bi kaumin, ju hibbuhum wa ju hibbuneh, e dhilletin ale l'mu'minin, e izzetin ale l'kafirin. O ju besimtarë, nësi e këtheni shpinën Kuran i Kerimin, dine se keni moshkat ru, e pas taj Allahu ka me zavencu këtë tokë me njerëz që i kanë këto cilësi. Cëllë cilësi, ja Rab, tha ato janë që e dojnë Allahun dhe Allahu i donë ata. Allahu Azzogjel për ato që i donë, Allahu e shtronë tokë. Allahu për ato që i donë, Allahu Azzogjel e në shtronë gjdo sen si për faqen e tokë. Allahu qënë mirësi, siguri dhe ati. Allahu qënë rrumëtorin këtë dunja, dhe Allahu Azzogjel begaton dhe larson ditën e kiametit ata të cilët kanë frikë Allahun dhe ata të cilët janë robë të dashur të Allahut.